Albanian University në bashkëpunim me Institutin e Studimeve Politike dhe me mbështetjen e zyrës për marrëdhëniet publike në ambasadën amerikane zhvillua një forum diskutimi mbi problematikat që lindin nga mungesa akteve nënligjore që sjellin vështirësi në zbatimin e plot të ligjeve. Forumi që bëri bashkë ekspertë të fushës së të drejtës dhe studentë të Departamentit të Juridikut dhe Shkencave Politike u cilësua nga dekanja e Fakultetit të Shkencave Shoqërore, profesor doktor Kaliopi Naska, si I rëndësishëm për nxitjen e mendimit të lirë. Patjetër që ka vlera për përgatitjen dhe lartësimin nga ana cilësore të studentëve tanë, si në fushën e juridike, të drejtësisë ashtu dhe ato të shkencave politike dhe gjithë fushave tjera të edukimit dhe psikologjisë. Të dy këto departamente po bashkëpunojnë shumë ngushtë në fusha të përbashkëta. Konceptimi në këto forma të tryezave të rumullakta I afrohet më shumë thithjes, marrjes e njohurive, diskutimit lirë, mendimit lirë, që juve po ndeqeni sot se sa rëndësi ka dhe mendimi I lirë nëpër media dhe kudo që neve e stimulojmë. Dy drejtuesit e departamenteve që bashkëpunuan për këtë forum, doktor Doriana Pano dhe doktor Ismail Tafani, theksuan se vakumi krijuar nga moshartimi I akteve nënligjore lidhet kryesisht me mungesën e vullnetit politik. Kjo mangësi, le të themi, e institucioneve shtetërore për mungesën e nxjerrjes së akteve nënligjore, si lidhoi mungesën e zbatimit tyre, pra implementimit tyre, është një problematikë që lind më së shumti nga pikpamja politike. Impakton legjislacionin në mos zbatimin e tij, e si lidhoi në këtë kundërshtrim është shumë e rëndësishëm trajtimi I këtij aspekti. Këto aktivitete të cilat për ne janë kthyer në një nevojë, një domosdoshmëri më shumë nga ana e studentëve, ku në fokus të gjitha këtyre takimeve dhe edhe analizave që bëjmë, kanë qënë dhe janë gjithmonë student, pra jeni ju. Dispozitat ligjore që mungojnë ende në ligjin për arsimin e lartë dhe atë për falimentin ishin dy nga shembujt konkret të sjella në vëmendje nga ekspertët që ngacmuan më shumë diskutim. Kemi probleme me aktet në ligjore që nuk kanë dalë ende për zhvillimin e ciklit 3 studimeve. Kemi probleme në paralelisht me kuotat, cilat vjen të jenë ende të blokuarë. Kemi probleme edhe me saktësimin se cilat lëndë do të jenë në 5-vjeçarin juridik. Ajo që më dhëmbi shumë ishte kuotat që ishim për trojet, sepse me qenë se unë vi nga trojet. Për mua është shumë e dhëmshme, më shumë se e dhëmshme, shumë e padrejt dhe diskriminus është fakti që ka vetëm disa kuotat saktuara sa për të thënë nga trojet. Për shembull, një mendimi imi, si një shtetari thjesht I kombit, do të thoja, pse të mos jetë për shembull nga 10 kuota që ishin për masë profesional, pse të mos ishin 25 kuota? Është miratuar në 2016 ligji për falimentimin dhe ky ligj, një ligj që plotëson të gjitha ato aspekt që lidhet me futin në procedurat të falimentimit të një shoqërie që është në kushtet e paafësisë paguese, ose dhe të një subjekti, person fizik, në mënyrë sa më korrekte, në bazë të parimit par kondishëm kreditorum, gjen rregullim te ky ligj. Por çfarë thot ligji në praktik? Neni 209 thot që derisa të hyjnë në fuqi aktet nënligjore të parashikuara nga vetë ky ligj, për të drejtuar gjykatas së falimentimit për futjen dhe në zbatim të këtij ligji, në fakt, në praktik është e vështirë për të mos thënë e pamundur. Forumi rezultoi frytshëm në kundërshtrimin e ekspertit ligjor të ISP, profesorit të asociuar Ervin Karamuço. Instituti I Studimeve Politike, në bashkëpunim me Albanian University, me mbështetjen e ambasadës amerikane, ka zhvilluar sot një nga raundet e bisedimeve, takimeve me studentët dhe me stafet akademik të këtij institucioni, për të parë nga afër atë që kemi po zhvillojmë si fokus. Në vëmendje të këtyre grupeve të interesit që ka të bëjë me miratimin, pra si është situata sot e legjislacionit të fuqinë në Shqipëri, dhe cilat akte nënligjore ende nuk kanë dalë dhe nuk janë miratuar nga ana e Këshillit Ministre, pra janë vonuar ose nuk kanë dalë asnjëherë. Ne duam që ta përcjellim këtë si frym, si angazhim, si nxitje të një debati edhe në universitetin në të cilën ndodhemi aktualisht, me studentët dhe me kolegët dhe profesorët. Po ashtu edhe studentët e vlerësuan atë si një mundësi për të zhvilluar më tej aftësinë të diskutuarit të temave që lidhen me profesionin e tyre të ardhshëm. Ky debati është shumë I vlefshëm për ne, sepse domethënë të zhvillon aftësitë komunikuese, mendoj që duhet të bëhen më shpesh. Nëse unë do të shoh veten time si një politikan e ardhshme, mendoj që kam nevojë që të përfshihem nëpër debate të tilla dhe të përfshihem në tema më të ndryshme ku mund të zhvillojmë edhe horizontet tona.
Ky forum është pjesë e një cikli takimesh që do të zhvillohet edhe përgjatë muajit janar me qëllim evidentimin e nevojës së vendit për standarde më të larta në zbatimin e ligjit dhe në veçantë në rritjen e kulturës ligjore.